Ade moj dashnore, ade. Amanët të vdesun për ti. O, zoti matë, po... Ke emocione si kur shemi putur tjatër erë. Po, jore, që ka sënë, erë. Ade më dëru këtu, ade. Ure, po ti pat ka lamet shpirë. Po, se o qa më diti mua në një kokër kromash, në akta lamashet bydhë grisur që s'ka në shtëpi, as ka sole. Ka një më tra dosje, laj, bira të pinë të pinë. Tili, tili të pinë të knakën. Po, ka bërë, nuk disfrutoj të fare. Ure, se mos vjena jo sorila jo te ore dhe qkemi na një gjë pas taj ore na fiku, na myti. Ka te moj? Po të vija jo të tëndja ore. Po ti flet me në një në akta zagarët që ere grua na sa bau në darko. Po në aleroj në në baba në mokra vle që ka. Ore, një kanën tja po jo. Po qysho jo? Po në nëzjerë syri në avëndjo, jap gurmazi në dorë. Ka bëm tjo, jene dhe po. Nuk e kërna, jene mikit. Êshtë elbar. E ore. Është bira për mikë të vërtete, mere veshë o motra. E më ke mikë të vërtetë, është? Ua, ka fletë, për. Ido, ndori këmë të të tjo, ido. Ndori, ori, da, trita, ma. Ndori, ndori. Ike, pa dashnojët me për filma Sirino. Pra sot tani, mua me në një në ata në filma. Po ti Toni Montana dora vetë, ore, qatë të që. Në Amerika, vla, po. Amerika? E, ore. E ku Toni e ku unë ja fut kot. A, si që i televizorin. A të pacha. Më pach. Të pacha. Më pacha, më pach. Dhe gjo se mos do nga këto telenovela, se disa i natë, ju kam ju fëmërat, ju Abazi, ju Selimi, i po tani me gjithë të turqishtët. Po kemi filmat të bukur Shqipo, më vdekshin të gjithë. Kushta që do shikoj unë telenovela turke, ore, ja, këte do shikojmë. Cukun. Këta, kisha unë këta cukun e di që bëja ore, e rritja më gjesë drek darke, më bëjtja fare. Po kjo aktori tjetër më pëlqen shumë, kjo që i thot cuk, ti do më vdesësht mua. E re gruaja këta më avriunë, ta kisha grua unë këtë të këti, e që am bitu në detore. Po kur të themë kështuar më, më vdekshin dhe gjithon, qa flete, një kanën apo se një? E një ore, gjithon. Unë vdes për atë filmin, unë për atë mbaroj, zonja na qyteti. Aj, bukur është dhe ajo. Ajo, Nelja, ajo, me të këmre, ajo. E të ngele të qëfishtë, ti e më e bukur të ajo. Ma merë vesho. Por a ma ajo ma, oj që ka pakun e kokës, kur isha isha ushtarun, për dolja i filmi. Po ku nuk e ka ndekur Nelja në mbrata, në 12 herë një jave shikoja, në të gjitha kilemat e Tiranës. Ajde. E shikoja në orën 4 të kilema Partizani, në orën 6 vrapoja të kilema 7-9-tori. Pasaj të kilema Republika, pasaj të kilema Alidemi, të kilema Gimi, dërgjë dhe të kilema në kombinatë. E paske bërë zborë. Po kam qënë mashkulli fiksuar unë. Ju qepa me litun, po nuk ju ndaba. E paske të zborë, e paske mbytur fare ju madhen. Dhe gjona, po ti hyqa të bodilën e birës, o vdi që duke pirë birë. Ore, qakë, po ta shtëpime t'jallën pjesë të gjitha, po prito, prito, prita derma, si të... Po, lëri po dhe tani, hajde putin... Po, i këta shi, të kaminat që bëngë shu si i babësitur alu matë. Po, ti ma, u të dhja kështu të letë, po të nga të më një pako, tani, si të një. Po, alu matë, se kemi natën para. Po, natën para kemi, po natën do vlemë, qa do bëjmë zborë. Po, ore, disi do e bëjmë, do gjo ti në ti. Ti do më djekë shmua nga mbrapa dhe po më kape të lumë të bytha. Qa thoi ti? Jo, gjima, si tani do bëjmë në 12 natës, so. Po pse ore qa ka për në zemje? Po po me lodhe mua ti pasaj qa do bëjmë, apo do flem gjumë. Opa, opa, me... E, sore, se e sportë nuk të gjenë gjë. Mëre veshë, ja, unë do eci këmba dora, si ti do më djekë është nga pas. E, o, është bukur shumë. Ajde, ajde. E, si tu, ser, po... Kam qenë asë njerë si balo në mbrapa, po hajtë. Hajtë, hajtë, hajtë. Po që më përkje ka, e gjo, avashë moj, të lëzë. Hajtë, hajtë. Na moj, na, e, na vë se më lodhe, o, tina. Hajtë, hajtë, hajtë. Rëse të ka, fatë. Të vetë këtu në shpinë time. Shë që të pëlqasin. Kush është ai burri atje që ishte me ty? Kush është ai këtu më tego? Lari, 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 këto ti! Po kush është kjo? Lavirja këtu në shpinë! Kjo është lavirja kësaj se ta alash kokës, mori me ka për jo! Pipi, pipi, dhe qëfar ishte duke bërë këtu? Ha? Pse po vërdalisë është si qenë zvara? Kësaj isha unë burë vëfi edhe, po e kërkomi në repë e rotu. E gjithë të mire që një futës një shyre dhe ti tani. Kjo qupa është e interesuar për shtëpinë tonë, do që ta blej, dhe e rje pa. Dë gjo, më tra, celulari numërin të kam dhënë. E ke vetë parasysh, në? Amen. Do t'a ullin edhe të qmimin. Vikore! Më la këtu tani, kush ishte aji? Dhe do të ndaj më dysh do të ndaj. Kush ishte aji?
Ashtu, a? Po. Kush ishte ai? Ai ishte një burr që po interesoheshe për të bler shtëpinë tonë. Do të më atitës një aty me, të në lotë. Po ti më dy në njëna ata shgorët që kalon miu kështu, 20 erë. Po ku kemi shtëpi për të shitur ne moj, mor tje madhe, ne mi shtëpi me qyra, ku do t'ja fytë kështu? Ashtu, a? Po ti ku do t'ja fytës? A ardhë kjo për të bler shtëpinë? E? E? Po ne, a jemi me shtëpi me qyra? E? Mba...